Më dukej sikur isha një Sa po e shijoj këtë ditë, më fal vëlla. Po e Pëlqen, shijoj, të betohem. O, fantastik, vazhdo. E di si u ndjeva, u ndjeva si një femër e bukur në një natë bukur. Po? Më fal, se ta ndërpreva, më Mos fal. ka problem. Se me, ore, me interes po të dëgjoja, po s'mund të thoja. Jo, mund nuk mund mos atë. Feel free është. Po, jo, jo. Oh, zot, më do një mua. Kjo po më ndjek më shumë, atë të Hollywoodit ja kam futur vetes para ca vitesh në një intervistë, jo më boçën bare. Qa i keni bërë asaj? Zoti është shumë komik. Pishe! Mos e prek Mos prek vetëm syt se më na digësh. Kështu ju japin atyre në Big Brother që bëjnë sikur shajno. Po Laert Vasili dinamitin për dorë burr, ç'a mendon ti se qanë vërtet piçka. O vla. Po ti e hëngra atë? Valla.